Është zhvilluar mbrëmjen e dieshme në ambientet e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mosiu Durrës, festa për 25 vjetorin e krijimit të kursit të kitarës. Kjo fest manifeston zhvillimin e degës së kitarës në shkollën e mesme artistike Jan Kukuzeli i Durrës. Në këtë event ishin pjesëmarrës nxënës dhe ish nxënës të kësaj shkolle duke sjellin përndime emocionuese për spektatorët. Drejtori i shkollës Orges Mema ndau me ne emocionet e dashamirësinë për të gjithë ata që kontribuan për krijimin e kësaj dege, mbështetur në instrumentin muzikor të kitarës. Ishte një event ideuar nga profesori kitares zoti Dashamir Mehmeti, që në momentin e parë që më tha, natyrisht unë ndjeva i gëzuar dhe shpresojmë që të jetë një kjo një iniciativë edhe për gjitha degët e tjera të shkollës sonë. Shkolla jonë ka një traditë në të gjitha instrumenta dhe së fundmi është dhe dega e kitares që po merr një hov shumë të rëndësishëm. Dua t'i uroj të gjithë nxënësve, ish nxënësve, mësuesve dhe ish mësuesve të shkollës tonë të kitares suksese, dua t'i falenderoj për punën e tyre të pamas. Sipas profesorit Dashamir Mehmeti, ky event shënon punën, mundin dhe sakrificën e të gjithë profesorëve të muzikës në shkollën Jan Kukuzeli. 25 vite mund, 25 vite sakrificë dhe 25 vite punë të gjithë profesorëve që kanë dhënë mësim në shkollën tonë Jan Kukuzeli. Ky festival është i gërshëtuar këtë vit sepse do të ketë muzikë të zhanërve të ndryshme dhe artistë të ndryshëm, të mëdhej, të vegjël. Në tingujt e kitarës dhe instrumenteve të tjerë, Ardarsi Dursak shijuan performancat e artit të bukur të muzikës.